Ish konkurentja është bërë mami i habiti të gjithë me këtë postim. Ish konkurentja Ridvana ka bërë një bised me ndjekësit në rjetët sociale, ku këta të fundit i kanë drejtuar pyetje nga më të ndryshmet. Një prej tyre ka çuditur të gjithë teksa e ka pyetur nëse a është apo jo mami, a je mami apo nuk je i shkruan ndjekësi. A tregohen të gjitha thua, është përgjigjur Ridvana duke krijuar një konfuzitet tek ndjekësit e saj.